Qëndrimin kemi një njëjtë. Nuk e voton? Jo. Arsyeja është mosmarrëveshje edhe mosmirëkuptim edhe me, do më thonë, me partia cili ka fitu në zgjedhje, edhe, do më thonë, tretmanin cili kemi pas, edhe para zgjedhje, edhe pas zgjedhje, edhe na, do më thonë, si parti, gjithmonë kam përsëri se na, do më thonë, nuk e votojmë kurgjë. Zoti Haradinaj ka deklaruar që ju dhe zoti Berisha ka keni shprehur gatishmëri për bashkëpunim me ta, si është e vërteta që keni pasur takime me ta dhe do të bëni deri në fund në pozitë pavarësisht procesit të mbetur. Po, na kemi taku me zotri Ramush Haradinaj, por alo nuk kemi vendos me bashkangjit në grupi parlamentar. Do më thënë, as unë, as... Fal? Jo, ofert nuk kemi, veç me bashkangjit në grup, por nuk kemi vendos alo. Unë nuk mund me fol për vetëm Berisha, por për veti po, nuk kam vendos. Jo. Zonja Balje, nëse sot VV-ja nuk e propozon Blerina Haxhiu për një kandidat tjetër që mund të jetë as deputet i PD-s, a e voton? Po unë jam shumë sigurt se duhet me ecë ma tutje, dhe duhet me gjetë një kompromis, dhe qysh vendos, do më thonë, shumica mrenda kuvendit edhe na kena me vendos qashtu. Faleminderit. Nuk ka nga asnjëra palë, nuk ka as nga opozita, as nga... Nëse ata bojnë marrëveshje, shumica ka me ndollë. Do më thonë, jam shumë sigurt. Edhe shumë sigurt se jam se duhet me bo. Me votën e ju, do më thonë ju votoni për një kandidat tjetër? Po, besoj po. E pse zonja Balje vullnetarisht nuk keni as votë kundër ose abstenim, nëse s'keni për, po s'po merrni pjesë? Po, kam e marrë pjesë, do më thonë, është kryesor se s'jam për, do më thonë, nuk jemi për. Nëse s'je për, nëse s'je kundër? Po, kundër jam. Kundër. Po e shpreh mendimin me votë. Po, sot kam e votu. Kundër, a? Po. Faleminderit.